edhe me zmadhim kanë një performancë të dobët, pra nuk e kaluan klasën. Çfarë tash ti më thot në mendimin tim si ekspert, nuk jam shumë i bindur në qoftë se kemi një rizmadhim të këtyre njësive të qeverisjes vendore, pa gjetur modelin e durë të përshtatshmërisë, pa rregulluar sistemin financiar, administrativ dhe elektoral, pa i shëndoshur këto dimensione të tjera, zmadhimi gjeografik nuk më bind që do sjellë rezultate të mira. Por kjo majorancë duhet t'i themi gjë të vërtetë që e ka pranuar dhe ka qenë e hapur në mënyrë direkte apo jo që ne jemi për t'i reduktuar sërish numrin e... Ju si eksperti qeverisjes vendore, sugjeroni që është gabim, duhet ketë një zmallim të numrit të bashkive? Shiko... Apo t'i lëmë kështu si që janë? Shiko, ti temi gjërat. Në momentin që jemi për një periudhë kohore shumë të shkurtër, për rreth 4 muajsh, do ta komplikojnë shumë situatën, edhe pse kemi eksperiencën e para 10 viteve, por mungesa e konsensusit politik, mungesa e faktit që për 4 muaj a mund kemi mundësi për të përfshirë qytetarët, shoqërinë civile, pra ta bëjmë sa më me bonsensus, me konsensus dhe gjithë përfshirës, më çon në faktin që mundet t'i japim një hapësirë për të mos u bërë për këto zgjedhje, por do kërkoja nga majoranca dhe opozita të vazhdonin punën në komision me fuqi të njëjtë bashkë me pra të dy komisionet, jo njëri nën kryetar, dhe ta kishin si objektiv këtë reformë që të punonin sot dhe 3 vite për ta bërë për zgjedhjet e ardhshme vendore. Kishte një kohë e mjaftueshme, u maturonte shoqëria, u maturonin institucionet, u përgatite gjithë mjedisi shoqëror, institucional, kuadër rregullator dhe kuptonin dhe institucionet, shoqëria, individi, qytetarët apo cili do tjetër që në perspektivë ne për 4 viteve do shkojmë me këtë lloj qasje, me këtë lloj rregullimesh. Pra koha nuk e favorizoi një reformë të shëndetshme. Lidhur me numrin, sigurisht unë kam qenë i përkas faktit që duhet kemi një model që i përshkon më mirë përshtatshmërisë së Shqipërisë dhe terrenit, territorit, historisë dhe gjeografisë. Dhe i përkas faktit që është mirë të mbajmë qytetet që kemi forcuar, i kemi financuar, i kemi konsoliduar me asistencë vendase dhe ndërkombëtare, por i përkas dhe fakti tjetër që ka nevojë Shqipëria me këtë natyralitet, histori, gjeografi, me këtë ruralitet që ka, të ketë pse jo edhe bashki rurale dhe bashki malore. Ato kanë tipologji tjetër, natyrë tjetër, shërbimesh, mund t'i jep një set shërbim, mund t'i japim atyre një set shërbimesh publike që lidhen me natyralitetin, pjesën tjetër të shërbimeve të tjera që Rama ju ka marrë dhe bashkive të mëdha në fakt, mund ta rregulloni me nivelin e dytë qeverisjes vendore. Pra ka mundësi që mund të rregullohen këto gjëra shumë mirë. Por këtu është çështje vullneti, nëse ne ndërtojmë bashki si instrumenta politik, qoftë majtas, qoftë djatër, nëse ne ndërtojmë bashki si zgjatime partish apo pushteti, ndërtojmë bashki si institucione për zyra elektorale, atëherë mund të arrihet qëllimi politik, por nuk kemi arritur qëllimin në funksion të qytetarëve dhe të shërbimeve. Pra duke se gjithçka nuk bëhen në funksion të qytetarit, por në funksion kalkulimit politik të votës funditës. Sepse në qoftë se nuk ke interesa politike, për cilët nuk i përjashtoj, atëherë komisioni do vazhdon të partizan, do uleshin palët, do gjeni një gjuhë të përbashkët, çfarë mund të rregullojmë nga territori, çfarë mund të rregullojmë nga kompetencat administrative, si e rregullojmë sistemin financiar, si e rregullojmë sistemin zgjedhor, do gjoheshin alternativat, pastaj e përbashkëta e konsensusit ishte gjete një alternativë që i shërbej qytetarëve për ja 30 vite të ardhshme. Pavarësisht se kush e ka qeverinë dhe kush është në opozicië, sepse historia politike, ekonomike ka treguar që mund të jetosh në pushtet gjithsesi, po një ditë nuk do jesh në pushtet. Haxhimali, është një temë që do diskutuar edhe më gjatë, në fakt unë po ju lë sepse jeni edhe në Strasburg. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit juve. Shikues të nderuar, ishim me Agron Haxhimali, drejtori i Institutit të Bashkive të Shqipërisë, teksa diskutuam debatin që është lidhur me reformën territoriale tashmë, bashkëpunimin që do të ketë mes majorancës dhe opozitës, që duket